Në vim të turit me operatorët turistik në mbar vendin, takimin e radhës, ministrat Klusi e Margariti e zhvillua në parkun arkeologjik të Apolonis. Situata e krijuar nga pandemia kërkon rregulla, masa dhe shërbime të reja, tha ministri Klusi, teksa e cilësoi si të vështirë këtë sezon, i cili mund të lehtësohet vetëm fal masave që duhet të merren. Vijën bregëtar, një pasuri të jashtëzakonshme që ne kemi, ta kemi shumë të tepër të mirë administruar, ta kemi një pasuri e cila nuk është pasurin dhe malë pa zotë dhe mund të zijet nga njëre dhe nga tjetë, por duhet jetë një sistem i integruar, transparent i menaxhimit saj, por që duhet prodhoj më shumë para në radhë parë për bashkin, dhe në përmjet këtyre parave, plajët pastrojt më mirë, të mirëmbajt më mirë, të shtohet siguria në plajët tona, pra të kemi më shumë sigurin plajët tona, por dhe të kemi më shumë higjenë. Nga ana e saj, Ministria e Kulturës Elva Margariti tha se Ministria drejtuar prej saj kishte marrë të gjitha masat për ofrimin e paketës së re të çmimeve, e cila përfshin vlera simbolike për vizitorët në parqet arkeologjike dhe muzet e vendit, duke stimuluar në këtë mënyrë turizmin lokal. Mendojmë që me këtë politikë të re, akoma më tepër dhe ato site të cilat nuk kanë qenë të vizituara, të bëhen sa më shumë pjesë e paketave tuaja. Kemi diskutuar këtë së bashku për disa muze, sikur dhe Muzeun e Gjetit ka qenë një nga pikat ku dhe vetë tur operatorët kanë thënë që për çmimin që ju duket pak jo i aksesueshëm, do themi, për paketat e tyre, e kemi arritur të ashtinë një çmim pothuajse simbolik. Operatorët turistik në të gjithë vendin nuk janë optimist për sezonin turistik të kësaj vere, teksa shpresa e vetme janë turistët vendas.